Kësa herë nisim taman me nominime. Edhe personi parë që vjen në dhomën e kuqe është Suada. Erda. Gati për luftë. Suada, a e ki Nutellën? A është aty Nutella, a s'është? Ta shofa? A e shefe, nuk e di. Pui dir. Këtu sheka, këtu? Këtu sheka? A është aty? Po! Ok, mirë, tani kur t'i krysh mund është me marrë me vete, apo? Po, mund është me marrë me vete. Mbetet në buxhetin tënd personal ajo. Okej, faleminderit. Okej. Hajde tashmë se zgjasim dy emra dy arsye. Po. Besoj ke mendu? Po. Atëherë. Emri i parë është Egzoni. Mhm. Arsye? Sepse flan gjithë ditën gjumë. Okej. Edhe sepse mashtron për historinë e kiqës. Okay. Bëjnë aktrojnë mo me pak fjallë. E kuptushme. Personi dytë? Emri dytë është Fatmiri. Mm-hmm. Sepse kur vje puna me bone i debat, a i thidon fishkjolen ose këndon, i kam thonë që kanë gatru program, ka talent për aktrimi, për këngtar, kështu që... Mirë. Nuk e mba debatët. Okay. Fatmiri e këzoni, kështu që. Mirë, Suada, faleminderit shumë, mund është më këtë. Personin e dytë që ftojmë dhomën e kuqe është Klevise. Kleves? Hajde Kleves, po më dëgjon? Po të dëgjoj. Sigurohemi që nuk po dëgjohemi në pjesën tjetër të banorëve. Kleves, cilët janë dy emrat dhe dy arsyet e tua? Në rregull, Fatmir Rinesa. Rinesën e nominoj sepse përdoret nga të tjerë, domethënë nuk po dërgon vetveten e saj. Okej. Me dëshirë të madhe nuk isha dashur të dalë Rinesa, është vajz shumë e mirë, edhe pres me dhënë shumë në këtë program. Ndërsa për Fatmirin, pjesën që është luajtur si prind për Rinesën dhe ato ironitë që bën gjatë gjithë kohës këtu në shtëpi. Okej, kjo t'ka pengu, okej. Po. Mirë, Kleves, faleminderit shumë, mund të shmo u këthy. Duke vazhdu me personin tjetër që është Vlora. Vlora në dhomën e kuqe. Mas Vlorës bëhet gati Egzoni. Vlora, po më dëgjon? Po të më dëgjoj. Vlora, cilët janë dy emrat dhe dy arsyet e tua? Të parin emrin, se po ndryshon nuk po është gjithë i njëjtë. Po ndryshon nuk është gjithë i njëjtë? Po bën shumë gjeste pa lidhje, pra. Okej. Okay. Edhe dytin, kajtë menoj, Krevisin me ndryshu pak. Okej. Okay. E kuptushme, Vlora, faleminderit, mund është më u këthy. Lidhemi me pjesën tjetër banorëve. Egzon, në dhomën e kuqe. Ati, adhurime. Egzon, po më dëgjon? Po. Besoj ke pas kohë mjaftueshëm më u mendu se cilët janë dy emrat dhe dy arsyet e tua për këtë javë. Ku mendu pak a shumë gjatë javës, po sot kanë ndryshu. Sot Dole, ke vendosur mi ndryshu? Sot i kom ndryshu. Okej. Okay. Në prime i kom ndryshu të. Mirë. Loli është i parë. Për arsye? Për arsye që është
me një loj kot. Shkur një loj kot. Ndryshe thot, ndryshe vepron. Prej moment të kapin e mencionu të fol, dishka sha, këtë javën ka fol. Bjen kontradita me veta, shkur shit. Okej. Okay. E i dyti është Emiliano. Për çfarë arsye? Për arsye që nuk e duhet shpis, shkurqe, është shumë djali mirë, krejt, po shpis nuk e duhet. Në regull, Egzon, faleminderit shumë, mund është më këthy të pjesa tjetër e banorve. E lusë regjin me mlidhë me pjesën tjetër shpis, ku eftojmë adhurimin? Përshëndetje. Adhurim, cilët janë dy emrat dhe dy arsyet e tua? Soda dhe Lola. Arsyet? Soda është arsyja që përmene që ka është një dzidzal mes lidhjes të Merinesën edhe Lola është për njëtën arsyjeve që aja një armënuhet me full mirë tani full cash që është kontradiktore, për shtu arsyje. Në regull, okej, okay, Adhurim, faleminderit shumë, mund është më u këthy. Respekt. Lidhemi me pjesën tjetër të banorëve. Jo, s'do. Çfarë po ndodh? Fatmir, banor, çka po ndodh? Çka po ndodh? Asi që ja thjesht debat me fjolëtin. Mes kujt ai debat? Enos dhe... Unë i papunit dhe ma punëtori. Ardisa, unë nuk e disha që është kolektive ky buxheti, po unë javës tjetër kam vendosur me mos punu hiç. Punojmë për të qenë, punojmë. Ati lojmë këto diskutime e i bëni mas primit, do të keni ku një javë të plot me diskutu për këtë pjesë. Kalojmë me personin e rrodhës, eftojmë dhomën e kuqe Lolën. Edhe ju lutem, keni kujdes me bisedat gjatë nominimeve. Po. Lola? Emra ma? Po më dëgjon? Po, dëgjoj shumë mirë. Mirë, Lola. Besoj e din kënë e ki në plan me nominu për këtë javë, cilët janë dy emrat edhe dy arsyet e tua? Po, Egzonin, insistoj sepse kam të njëjtë mendim, edhe adhurimi më ka zhgënjyer shumë, kundrejt vajzës këtë radhë. Okej, edhe njëherë, arsyja e parë cilja ka edhe njëherë në falë? Atëre, për Egzonin gjithmonë për keq trajtimin e kiqës. Okej, mirë, e kuptueshme. Faleminderit. Faleminderit shumë Loja, mundesh më u kthy. Rrafsh. Vazhdojmë me pjesën tjetër banorëve. Greku në dhomën e kuqe. Do të mërnu këtë mikrofonin tjetër ajo? Nuk i nevoj, nuk ka nevoj. Grek, paka shumë e den, dy emra dhe dy arsye. Jënë dy personat njëjtë që i kumë nominu edhe që atërë kërë pak tajtë më duhë. Po, herë në kalimë. Edhe Emilianën veç e presë ma shumë për tënë se shumë spëvojnë kur që është e istafështë. Nuk jënë përfshim, okej. Nuk jënë përfshim. Kalim dhere shumë. Dhe shta me përshëndet nina në tenë, gjyshën, mamin edhe Amarën. I përshëndesim edhe na shumë të prej studios. Hajde Grek, mund është më këthy në dhomën e ndanjës. Duke kalu me Emilianon. Emilianon, dhomën e kuqe. O kiqe, kam punu për produksion. Emiliano? Artista mi mbrëma. Hi, ndoma. Je da shumë e bukur, sa si gjithmon. Faleminderit edhe ti e bu shumë i bukur, Emiliano. Shumë faleminderit. Cilët janë, Emiliano, dy emrat dhe dy arsyet e tua për këtë javë? Okej, okay. I pari është Egzoni. Okej. Okay. Nuk e shofë fare në shpi, vetëm gjumë. Ja thashe dhe pakon për para.
edhe i dyti është Fatmiri. Mir, Emiliano. Faleminderit, mundesh më u kthy. Bëj përshëndetje lutem. Po, sigurisht. Sipas parë që kam këtu, të gjithë shqiptarët kudo që janë, ju përshëndes. Edhe të gjithë elbasanllit. Ju përshëndesim edhe na këtu prej studios. Faleminderit Emiliano, mundesh më u kthy. Vazhdojmë me Fatmirin. Fatmirin domën e kuqe. Sa tash tregojon ti? Ai, që se ti që do të më shoh. Sa kemë po. E për ta hangur ditë, më e men. Po i dita. Fol për veti. Dike. Të si jam, atë flota më. Ka të shkohu më lojë, lojë, lojë. O, Fatmir. O. Ollu, ollu. Ollu rato. Pas kem shumë emocione këto. Pas kem emocione këto. Ashtë dhoma ku që t'jap emocione. Kjo se dhe kjo muzika kështo, në spant. Kjo muzika, po pra na fot në tokë me këtë muzikë. Mirë, tani më radhë parë, në gjëse me lejoni, a mund të përshëndes pak djalin? Hajde, përshëndete. Amar Tusi, do babi shumë. Okej, tani... Hajde, Fatmir, dy emrat dhe dy arsyet e tua për këtë javë. Më falë se nështë apo zgjatën, po duke qënë se nuk e di regulorën, a mund të nëminoj Valionit? Nuk e di, a mund është. Okej, mirë. Hajde, provo një herë. Jo, jo, Lene, ma mirë, Lene, s'po lujmë me zjarin. Atëherë, Egzoni, për 2000 arsyje, po them 2 arsyjet më etike. E hajde. Para, mendoj që nuk vlen asnjë gjë në shtëpi. E dyta, duke qënë se jam i apasionuar mas aktrimit, mendoj se është aktori më i kesh në shtëpi. Okej. Okay. Edhe, buqkën tim, bukuroshin tim, Dinin. Po. E shofte e tarë shumë fort. Okej. Okay. Mirë, Fatmir, faleminderit shumë. Faleminderit që na bën gjithmonë me kesh. Kthehemi te pjesa tjetër e banorëve. Tu e ftu në dhomën e kuqe Mirën. Mira. Hajde, Mira. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Mira, cilët janë dy emrat edhe dy arsyet e tua për këtë javë? Këndon me dërgun të levotem. Më të thonë drejtën asë një heq. Për një me. Së di, valoj. Po, zotin. Po, vala. A, më duar. Sa alo, fillimi është nuk po di cëllën, se krejt janë të mirë, po... Së di. Po më vjeka që dy emra dhe dy arsye du është me i dhonë. Kam me skillë më. Me thonë pra Fatmirin që full shumë. Okej. Okay. E tjetërën së di. Hajde, me ndohu edhe për një emër. E kujna mi thonë që ta e së përdi. Hajde, t'lutë ma shpejt. Edhe e këzoni, okej. Okay. Arsia? Arsia... Pa arsia, mërë... Pa arsia? Sko pa arsia, t'lutem. Po s'po dit i tërkan. Po... Emrin e tregove, arsia veç pse? Aj, kuku... Pse vendose me nominu këtë person? Si s'po di kanë me thonë tjetër. Pa... Ski afrimitet me to, ski afrimitet me to, t'pëlqen, qka do, një arsyje? Si është, së m'pëlqen kur t'folë. Okej, okay, vlen kjo, faleminderit okay. Shumë, mund është më u këthy. Kalojmë të pjesa tjetër e banorve. Dini. Po. Ajde, ndomën e kuqe. Dini bashkë me Silin e Timotri. Sa ka pëjtë e moment, Dini. Kujdesin ka ndërë. E vë një herë. Sa ki mai? Bine! Urnoar! Ce kemi? Si e? Si po kalon? Super! Mir? Pak ma mir!
me emocione çdo ditë që shto. E me çaj bune çato flokën. Adhurimi mi, a me ngjyri bona. Me ngjyr po, veç me çka i ke çuçja shtonaj. Me adhurimi aty me çaj, me kranin kështu përpjet pak, edhe mi dohetin mes. Okej. Dini, dy emra, dy arsye të tua për këtë javë? Po, emri i parë, me që nuk e di, a janë të gjithë banorët ajo? Përveç Mirës, se cila është banorja më e ri, okay. Edhe ka imunitet edhe këtë nominim. Okej, okay, pra e kam parin, e kam Lulin, se... Edhe njëherë nuk e kuptova. Parin e kam Lulin, se pëlluni roli farë her mirë, her keq. Okej. Okay. Her pët ngacmoj, her s'pët ngacmoj, her anejknej. Edhe për emrin e dyt e kam... Dy i kam fakta më njonin për thom Fatmirin, se shumë o ka ngacmon. Okej, okay, Dine, mund është më u këthy, falim derit shumë. Falim derit. Kthehemi te pjesa tjetër e banorëve, personi i rradhës që vjen dhomën e kuqe është Kiqa. Hajde Kiqa. Hajde Modi. Ardis, bukuroshe si e? Mirë, Kiqa, ti bukuroshe si e? Shumë mirë, e lumtur, me pushime. Si, me pushime, si po kalojnë pushimet, mirë? Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. A e të pushu? Shumë, jam të uknajsh, nuk e di. Bjen mirë, bjen mirë, Kiqa. Flas gjithjavën edhe nuk duaj që të flas shumë në prime se konsumar. A, ja, pak e të folë në prime, duesh me folë ma shumë. Hajde, Kiqa, shpejt dhe janë nga djarësie. Nuk e di, nuk i simpatizoj fare me këtë shpesh Rinesa që nuk ka dhënë asnjë gjë edhe nuk kam... Më jep pas si lloj ndjesie ajo, okay. Lloj femre, edhe Fatmirin. Du ta shoh Fatmirin... Akoma, du ta shoh në nominim. Okay. Nuk është për mua, nuk bën sikur është, por nuk është asgjë, sepse unë i kam dhënë provat për... që në sa i fort është ai, për tjerët është i fort, për mua është i fort. Okay. Sepse unë në nominime nuk nominoj asnjëherë dytë fort. Okej, okay, faleminderit që na tregove sekretin tënd, strategjinë tënde për nominime. S'kam mbaruar akoma artisti, kohë gjatë. E di, e di, kemi shumë përpara. Mirë, kthehemi te pjesa tjetër e banorëve. E kemi në radh Rinesën. Hajde Rinesa në dhomën e kuqe. Kam shumë gjatë në vlajë. Rinesa, prapë të ndomën e kuqe për sonte. Kësa i here me dy emra dhe dy arsye për këtë javë. Cilë t'jen dy emrat e tu? Sodën, se prej fillimi ma bëjke jetët të mëllet vjeqë edhe adin unë bolizaj ke kështu këshep se s'po flete sene. Okay. Edhe për shambull kur je mirë, t'afruat, e kur je kesh, s'po t'i shme thonë. Okej. Okay. Edhe Mirën. Mirën nuk mund është me nominu, se okay, pësa është banur e re. Adhurimin. Për qëfar arsye? Se... Edhe në kanis diçka që s'kom sen, që me thonë, s'po di që me thonë. Ka menu që i këm pëlqim pa pos, e ta një bëjke gjejës të... Ka pëngua e pjesë. Okej, okay. Mirë Rinesa, falim dire që mund është më këty. Lidhemi me pjesën tjetër qëpis, ku personin në radhë është Ljolje. Ljolje, hajtë ndomën e kuqa. E që kërë në malja me sina përpo? Lole? Po. Pse vendosëm u nalë para pasyres? Atë vytin e reflekte me vetën. Ja, më se dhja zë vetë. Okej.
A ke pas ku me mendu se cilët janë dy emra të dy arsyet e tua? Po i kam mendu, po i kam mendu. Kush janë ata? Du me eliminu, me nominu Exonin. Se është fort mendje madhi, pëlqej vetja dhe qykur thot ka hy këtu leqe hyn me... me strategjit e veta nga jashtë, a ku di unë qapon ca. Okej. Po, thot gjithmonë, unë e fitoj, unë e fitoj. Personi dytë? Edhe Fatmirin, për shkak tonit që përdor këtu në shtëpi. Okay. Ja, më thonë edhe në sy, po... E kuptoj. Është fort çuni i mirë, du da eliminoj, ta shofir sa i fort është. Okej, okay. Faleminderit Loli, mund është më këthy. Faleminderit. Lidhemi me pjesën tjetër të shtëpis, edhe si fond nga kam betë dhe Eno. Eno në domën e kuqa, a bërë me. Pa tjetë, qave. Bë shakam, mëse me seriosisht. Hadje, hadje. Ardisa! Hajde, Eno, po ku je? Ku je, Eno? Faleminderit shumë për këtë ëndrë që më bën realitet. Çfarë ëndrë më re? Që t'jem pjesë një nga formatet më të bukura në botë. Është knatësia në me të pas ti këto. Të jap nominime dhe të bajte përshëndetje në fund. Po. Tani dy emra. Fatmirin, s'kam arrit të një fare. Nuk e di. Erdi fillim me buj, pasaj i ku fare. Okej. Okay. Edhe Suadën. Për arsyen? Arsyen nuk du tjetë më këtë shpit, nuk është e zauru si letare. Përdor vetëm tonin e zanit për të agravu personat. Okej. Okay. Hajde të ashtë përshëndetjen? Po, tre personat më të rëndësishëm që du këtë bot, babin, vlajnë e madhë dhe një që në vogë e la marin. Të do gjagji fort. Mirë, Eno, faleminderit, i përshëndesim edhe na këtu prej studios. Hajde të ftoj tash me shku në dhomën e ditës më u kthy. Okej. Okay. Mirë. Faleminderit. Derisa regjia ti vën gati rezultatet, ne mbyllim lidhje me shpinë, me diskutu pak me dy analistat.